në vitin e 10 të Hijretit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dha lajmin që këtë vit do të shkoj vetë të bënte haxhin. Sa po e morën vesh muslimanët, janë mbledhur në Medinë nga të gjitha skajet, nga të gjitha fiset, nga të gjitha vendet, sa do të largëta qofshin ato, plus banorët e Medinës, me burra, me gra, për e tyre kishte dhe pleq, kishte dhe fëmi, u bë një numër shumë i madh që nuk e kishte parë Medina asnjëherë, vetëm nga dëshira e madhe që ta bënin haxhin bashkë me pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Ashtu së bashku, hadithet janë të shumta, ne nuk kemi kohë faktikisht, por një kalabalëk i malta një mifel, kalabalëk pajësor. Nuk ishte lidhe as me luftë, as me gjë tjetër. Kjo ishte ajo që donte të arrinte pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Pra, njerëzit të grumbulloheshin të gjithë së bashku, të jetonin në adhurim dhe në jetën e kësaj bote me paqë. Dhe ky ishte haxhi i parë që ju thoni dhe i vetëm. Ky është i haxhi i parë dhe i fundit. Pari dhe i lamtumirës, pra po, zakonisht pasi ke kryer disa veprime, ky thua ky është i fundit. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në haxh kur shkoi në haxh, pikërisht në ditën e Arafatit ka marrë hutbën e madhe dhe hutbën më interesante që transmetohet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në haxh, në këtë haxh pra të vetë, të parin dhe të fundit, i drejtohet njerëzve duke thënë: "O ju njerëz, merrini prej meje të gjithë skemën, të gjitha rregullat, të gjitha normat e haxhit, sepse unë nuk e di, thot, a do të takohem me ju mas këtij viti apo jo." Vet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e pa që Islami ishte plotësuar dhe gadishulli arab pothuajse i gjithë ishte bërë musliman dhe deri afër vdekjes profetit sallallahu alajhi wasallam i gjithë gadishulli bëhet musliman, atëherë e ndjeu që ai nuk do të jetonte më. Nuk do të jetonte më dhe i tha, unë nuk e di se a do të jetë, domethënë, nuk e di a do të jem më gjallë në vitin tjetër apo jo, që kështu merrini të gjitha këto këshilla prej meje. Prandaj dhe vërtet mbas disa muajve kur vdes pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, u detyruan të gjithë muslimanët pastaj, ka dhe emërtime të tjera, por ajo që është më e njohur thot Haxhetul Wada, haxhi i lamtumirës, ku pejgamberi sallallahu alejhi wasallam atyre njerëzve që ishin takuar në atë vend, u dha këshillat e fundit dhe vetëm banorët e Medinës e panë më mrapa, pastaj banorët e Mekës, rrethinat e Mekës, qytetet e tjera të gadishullit arab nuk e kanë pa më pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Madje ka pas njerëz të cilët e kanë parë profetin Muhammed sallallahu alejhi wasallam për të parën herë dhe për të fundit herë pikërisht në haxh. Prandaj kjo është quajtur haxhi i lamtumirës dhe pikërisht në ditën e Arafatit ka mbajtur hutbën e madhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Ai këshilla ka dhënë vazhdimisht edhe në ditën që vjen, në ditën e 10 të Dhulhijhes, ku ka qenë ditë e Bajramit, domethënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka marrë këshilla të ndryshme, por në hutbën e ditës së Arafatit kryesisht këshillat e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam tregonin ose më mirë u mundua pejgamberi sallallahu alejhi wasallam t'u thonte njerëzve kujdes nga gjakderdhja, kujdes nga kamata, kujdes nga mendjemallësia, duhet të respektoni gratë. Ka folur shumë interesante që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me këshillat më kryesore të Islamit aty ka futur dhe kujdesni gra, kujdesni mos i bëni zullum me grave, shikoni të drejtat e tyre, mos i shtypni gratë. Atë që Evropa e ka marrë në shekullin 18 për shembull ka filluar të flas për të drejtat e grave apo që gratë kanë mundësi një mbrojtje të veçantë, këtë një mbrojtje apo të kenë dhe pasuri të vetën, nuk lejoj që gruaja të kishte pasuri. Para 1400 vjetëve pejgamberi sa ose më ka folur për të drejtat e grave, ka folur për pasurinë e tyre, ka folur për qenin e tyre, ka folur për pozicionin e tyre, ka folur për rëndësinë e tyre. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam po ashtu i këshilloi njerëz, do të thënë, në aspektin e modestisë, në aspektin e moraleve të ndryshme, u tha atyre që njerëzit janë të barabartë, ashtu sikur është e shenjtë kjo ditë, e shenjtë ky muaj, i shenjtë kjo qabe, ky vend, më fal, për qabën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë është edhe ndaluar për ju në të njëjtën pozitë, në të njëjtën nivel dhe lufta që ju bëni me njëri tjetrin, duhet të jetoni në paqe me njëri tjetrin. Mbi të gjitha pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u tregoi që të gjithë ne rrjedhim nga Ademi alayhi salam, nuk ka dallim mes arabit dhe jo arabit, nuk ka dallim mes të ziut dhe të bardhit, nuk ka dallim mes të kuqit dhe të verdhit. Më i miri nga të gjithë ne është ai i cili është më i devotshëm te Allahu xhelle xhelalu. Çka donte ti tregonte përfundimisht që Islami nuk është fe e hierarkive. Nuk është fe, domethënë e fshehtësive. Nuk është fe, domethënë që i përket diferencave sociale, diferencave racore. Nuk ka diferenca.
më i miri tek Zoti është ai që tregohet më shumë i devotshëm. Devotshmëria fitohet me adhurim, por dhe me dobi të ndryshme që ti mund të sjellësh shoqërisë, dobi të ndryshme që ti do të sjellësh njerëzve të tjerë. Të gjitha ato këshilla të përgjithshme, pra e përgjithsoi Islami me këshilla dhe urtësitë veta në këto hutbe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe në fund fare pastaj i drejtohet me fjalë njerëzve duke i thënë a e kam plotësuar un misionin hynor, atëherë të gjithë njerëz duke thënë po i dërguari Allahu, dikush qante, dikush ashtu ishte aty afër, i thonë po i dërguari Allahu, ti e ke plotësuar misionin tënd, atëherë ka ngritur 3 herë gishtin e vet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në qiell duke thënë Allahumma shhed, Allahumma shhed, Allahumma shhed, o Zot dëshmo, o Zot dëshmo, o Zot dëshmo, aty pasaj ka zbritur ajeti kuranor ku thot Allahu i madhërisëm el jaume ekmeltu lekum dinekum wa etmemtu alikum ni'meti wa raditu lekum ul islam e dina, sot unë e plotsova fen time për ju, e plotsova mirësin time ndaj jush dhe jam i kënaqur kur e kam dhënë juve islamin si fe.